Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. E falenderojmë të madhin Zot me falënderimet më të sinqerta ashtu siç meriton i madhi Zot falenderohet. O Zoti ynë, ty të lutemi na falë dhe na mëshiro ti e më i madhi falës. O Zot, ty të lutemi o Allah, na mëshiro në këtë jetë dhe në jetën tjetër na begaton me mirësitë tua pa fund ti e dhuruesi i mirësive dhe i begative. O Zot, ty të lutemi dhe të përgjërohemi që të na pranosh tek njerëzit e tu të mirë. E nuk ka dyshim atë cilin e pranove ti, është mirësia më e madhe në këtë jetë dhe në jetën tjetër që mund t'i falësh. O Zot, jemi të mangët dhe jemi mëkatar dhe gjunaqtar. Megjithse të mirat dhe begatitë e tua zbresin pa numër mbi ne çdo ditë dhe çdo natë 24 orë. Përsëri të këqijat dhe të metat tona ngjiten tek ti, o Zot, na fal dhe na justifiko. Amin. Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton faljen, që meriton adhurimin, është vetëm se Allahu Xhella Xhelaluhu. Nuk ka Zot të adhuruar tjetër me të drejt përveç ti, ai është Zoti i vetëm në krijimin e ti, i vetëm në veprat e ti, i vetëm në emrat dhe cilësitë e ti, i vetëm gjithashtu edhe në adhurimin e ti. Sikurse dëshmojmë se i dashuri ynë Muhamedi alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguari i Allahut Xhella Xhelaluhu. Të nderuar besimtar dhe besimtare, Allahu Xhella Xhanuhu i shënoi të gjithë veprat edhe thënjet tona. Të gjithë veprat edhe thënjet tona i shënoi në një libër, në një libër të qartë ku nuk mungon asgjë dhe nuk harrohet asgjë nga ato që themi dhe veprojmë. Madje në dijen e të madhit Zot, e dukshmja dhe e padukshmja jonë është njësoj. Është njësoj pra. Nuk mundet askush t'i fshehi diçka Allahu Xheleshanu prej veprave dhe thënieve, sepse ai është mbikëqyrësi që din gjithçka që ne mbajmë në gjokset dhe krahërorët tona dhe gjithçka që e shfaqim. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Nëse ti do ta shfaqësh pra thënien tënde, do ta thuash, do ta shprehësh, ose do ta mbash të fshehtë, Allahu Xheleshanu e din atë që ke të fshehtë, madje edhe atë që mundohen që të fshehin njerëzit, që mundohen ta majnë sa më të fshehtë. Madje na tregoi edhe më tepër akoma për qenien e tij dhe për mbikëqyrjen e tij dhe për gjithë dijen e tij. Dhe na e than Kur'anin famlart, ya'lamu kha'inat al-ayuni wama tukhfi as-sudur. Allahu Xheleshanu din edhe vjedhjet e shikimeve, pra ato që njeriu e shef me bishtin e syut, madje din edhe ato që fshehin njerëzit nëpër krahërorë. I madhi Zot e zbriti fenë e tij të plot, të pastër dhe të qartë, dhe e plotsoi dhe e përsosi Islamin si fe e vetmja fe e pranuar tek Allahu Xheleshanuhu. E përsosi dhe sqaroi ai shumë sa që e bëri të qartë atë cilën është ndaluar dhe atë që nuk është ndaluar, haramin dhe halalin. E ne na vurin ngarë të gjithëve në këtë jetë, duke na njohur me rregullat dhe porositë e tij nëpërmjet shpalljes hyjnore, që na e zbriti prej tij me profetin Muhammed alayhi salatu wassalam, të cilit i zbriti pra Kur'anin dhe na e shpjegoi neve fen në formën më të bukur dhe në praktikën më të mirë dhe më të mrekullueshme. E Allahu Xheleshanu na vuri ngarë ne me këto rregulla dhe me këto parime të cilat i zbriti dhe i shpalli, se kush prej nesh do të jetë më i përpik dhe kush prej nesh do të jetë më i devotshëm. Se devotshmëria, të nderuar vëllezër dhe motra, nuk është pretendim. Unë jam më i devotshëm dhe ja kaloj filanit. Dhe unë jam më i devotshëm dhe ja kaloj filanit. Dhe devotshmëria nuk është vetëm thjesht se falet dy synete më shumë se dikush tjetër, apo se bëra një sadaka më shumë se dikush tjetër. Devotshmëria është në tërë jetën të jetosh me sistemin që e zbriti Allahu Xheleshanuhu. Kjo është peshorja me cilën matet. Inna akramakum inda Allah etqakum. Më i devotshmi për jush është më i nderuari tek Allahu Xheleshanu. Pra ai i cili bën më së tepërmi prej këtyre rregullave, parimeve dhe prej këtyre ligjeve që i zbriti Allahu Xheleshanu në Kur'anin famlar. Më i lumturi
dhe më I nderuari në këtë jetë është ai I cili zemrën e tij, shpirtin e tij e pastroi për Allahun xhaleshanuhu dhe e pastroi me fenë Allahu xhaleshanuhu. Dhe ai I cili trupin edhe gjymtyrët e tij u mundua t'i ruaj nga ato gjëra të cilat I ka ndaluar Zoti pra dhe hidhrojnë Allahun xhaleshanuhu. Zemër e pastër, shpirt I pastër dhe trup I pastër, të gjitha këto pra të vëna në peshore tek Allahu xhaleshanuhu janë gjëja më e vlefshme që mund të ketë njeriu për ditën që do dali para Zotit. Hasan al-Basri, rahimahullah, Zoti e mëshiroft, thotë: O I biri Ademit, o I biri Ademit, ti je I lirë që të punosh edhe të veprosh. Allahu xhaleshanuhu të ka ngarkuar ty dy shkruajtës, dy shënues, të cilët shënojnë veprat edhe thënjet e tua të gjitha në libër, I shënojnë në libër veprat edhe thënjet e tua. E ato quhen kiramen katibin, shkruajtësit ose shënuesit e nderuar. Shiko thot se çfarë emri I ka vënë Allahu xhaleshanuhu këtyre dy engjujve, ato janë të nderuar tek Allahu xhaleshanuhu e si nuk janë të nderuar tek ti. Si ka mundësi që ti nuk din ti respektosh edhe ti nderosh? Dhe respekti dhe nderimi që thot ky dietar I madh I Islamit është që ti të mos I lesh ato me shkruajt veprat qija prej teje. Mos shkruajnë mëkate, mos shkruajnë harame, mos shkruajnë gjëra të ndyra, gjëra zullume e padrejtësi të gjitha me radhë, por shkruajnë vetëm se veprat mira. Kur ato janë të nderuar edhe të ndershëm tek Allahu xhaleshanu, pse mos të jenë nderuar edhe të respektuar edhe tek ti? Pastaj lexoj ajetin e Kur'anit ku Allahu xhaleshanu thot: E fe men yulqa fin nari khayrun amma yati amina yawma alqiyama i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Amon zvalla I cili do të hidhet në xhehenem, e robi kur hidhet në xhehenem nuk është se Allahu xhaleshanu është I padrejt, po hidhet në xhehenem edhe çohet në dënim për shkak të veprave të tij, për shkak se bëri mëkate, bëri zullume, për shkak se bëri padrejtësi, edhe nuk e çau kokën fare, as nuk kërkoi falje, as nuk ju pendua Allahu xhaleshanu dhe e vazhdoi jetën me mëkate dhe me zullum derisa e mbylli jetën dhe shkoi tek Allahu xhaleshanu. E nëse do Allahu e falë, nëse nuk e falë Allahu xhaleshanu, shkon në xhenem për shkak të gjunaeve dhe mëkateve të tij. E ai I cili do të hidhet në xhenem mos vallësh më I mirë se sa ai I cili vjen I sigurt në ditën e gjykimit. E kush do të vi I sigurt në ditën e gjykimit? Ai që ju friksua Allahu xhaleshanu këtë jetë do të jetë I sigurt në ditën e gjykimit. Sepse kush ju friksua Allahu t'ju rujt mëkatit edhe haramit. Kush ju friksua Allahu xhaleshanu nuk I hynin hak tjerëve. Kush ju friksua Allahu xhaleshanu u mundu që të jetë në rregull me obligimet që ka ndaj Allahu xhaleshanu. Kush u friksua Allahu xhaleshanu rujti syrin e tij, shikimin e tij, rujti gojën e tij pra që mos flasim me haram, me shpifje, me gënjeshtra, me përgojime. Rujti shpirtin edhe zemrën e tij që mos ta ndyjë as pak, qofke mëkatet, qofke haku I tjerëve. Rujti gjymtyrët e tij gjithçka pra ai që u friksua Allahu xhaleshanu. I'malu ma shi'tum. Veproni edhe punoni ç'të doni, thot Allahu xhaleshanu. Bëj çat dush, je I lirë me vepru. Innehu bima ta'maluna basir, por mos harroni se Allahu xhaleshanuhu është ai I cili pra shikon gjithçka edhe I survejon veprat e juaja, e veprat e juaja nuk kalojnë dëm. Vëllezër të nderuar, sa herë neve duam të bëhemi devoçëm edhe themi që inshallah jemi devoçëm, po ku jemi ne me veprat? Ku jemi neve me kërkesat e devoçmërisë, me kriteret e devoçmërisë? Kur ti shkosh të bësh një aplikim për diku, duhet plotësosh kushtet edhe kriteret. Ndërkohë që neve kemi gjithë këto vite që aplikojmë për të bërë devoçëm, edhe akoma s'kemi plotësuar kriteret që të quhemi devoçëm te Allahu xhaleshanuhu. Si jeni në raport me gjuhën tate, çfarë flet gjuha jote, se e kemi përmend edhe në hutbe tjera. Kujdes me gjuhën, emsik alejke lisanek, maje gjuhën fort, thot profeti alejhi salatu selam. O vllajimi, thot ati shokut vet, atë të tregoj se kush është çështja më kryesore të gjithë kësaj, pra përmbledhja. Thot gjuhën tate, mos flasësh pra ato gjëra që nuk duhen, ato gjëra që e mërzisin Allahun xhaleshanu. Hasan al-Basri, Zoti e mëshiroft, përsëri ka thonë: Përgojimi është tre lloje. Përgojimi është tre lloje dhe është një mëkat pra I cili fatkeqësisht qarkullon lirshëm tek ne pa dogan. Fatkeqësisht është mëkati I cili
i cili nuk ka peshën edhe nuk ka atë frikën ndaj Allahut Xheleshanu ke zemrat tona, pra prej këtij mëkati e kemi marrë lirshëm këtë punë dhe e konsiderojmë sikur me qenë asgjë. Edhe Zoti na fal, besimtari, siç thuhet, e shef mëkatin si një mal që do me i ran kokë, edhe duhet hiki dhe të largohet prej tij, ndërsa ai i cili është hipokrit me vetveten e tij ose me Allahun Xheleshanu ose ka shenja hipokriti, e shef mëkatin si një miz që i vjen në hund, e largon atë, edhe hikën miza, mund t'i vi prapë e largon atë edhe i hikën miza, edhe i duket pra si diçka e vogël, vetëm i t'lëviz me dorës, hiku edhe u largu edhe maroj kjo punë. Thot, përgojimi është tre llojësh. E para, thot, është el-ghibe, që quhet përgojim gjuhën arabe. E dyta është el-ifk. El-ifk është transmetimi i shpifjeve dhe përcjellja e shpifjeve, ndihmesa ndaj shpifjeve, ndërsa el-buhtan është shpikja dhe sajesa për vllajin tënd ose për motrën tënde. Pra gibeti e para tham neve është që ti përmendësh vllajit tënd atë që ai e ka, mangësitë dhe tmetat që i ka, jo në prezencën e tij. Se disa thonë, ja them edhe në sy unë, ja them edhe në sy, nuk ka asi problem. Dakord vllajim, thuja në sy edhe thuja ashtu si që është për t'ja thonë, si që ka përcaktu feja, në vete jo midis tjerëve me fulliqe dhe me denigru vllajin musliman, por t'ja thush në vete ta këshilosh për irtë Allahu Xheleshanu. E kur, edhe pse ja the në sy, kur mos ja thuj më mrapa krave. Kjo është pra gibeti edhe këto janë regullat e gibetit. Ndërsa ifk është diçka që e dëgjon për vllajin tënd ose për dikë prej besimtarëve, edhe pa u verifikuar dhe pa u vërtetuar akoma dhe pa u sqaruar akoma me vllajin tat. Ti e merr këtë fjalë, madje nga i herë edhe me gëzim edhe me kënaqësi të madhe dhe shpërhap edhe shpërndan atë. Ashtu siç ka ndodhur edhe siç e shpjegon Allahu Xheleshanu në Kur'anin famlar, edhe në historinë e Aishës, nënës besimtarëve radiallahu anha, Zoti qoftë i kënaqur me të. Dikush, një njerëj pra i dobët, një hipokrit shpifi për nënën e besimtarëve, atë që nuk thuhet për një njerëj thjesht, jo më për atë që ishte bashortja më e dashur e profetit alayhi salatu wassalam. E qëllimi ishte që të godiste drejt për drejt nderin e familjes profetike, të godiste derën, të shkallmonte derën e profetit alayhi salatu wassalam. E ku ka më rënd, nuk foli drejt për drejt për profetin alayhi salatu wassalam se zor se do u besote, po i hyni nga familja e ato cilët ishin besimtar dobët me zemra dobta, direkt e morën leula idh semi'tumuhu. Thot Allahu Xheleshanuhu në surën Nur, sikur juve thot kur e dëgjuat kët fjalë që u tha për nënën e besimtarve, për Aishën që ishte shpifje, me gjithë ndodhia që kishte ndodhur të lete me dyshu, kur e shifshën pamje të parë, se gjithmonë ai i cili shpif, nuk shpif në hava, po e kap një detaj, ose e kap një diçka që ti mvishet pra, e vërteta të mvishet me të kotë, ose e kota të bëhet të zbukurohet si e vërtet, edhe rri duke shpif. Edhe rri duke shpif, edhe duke saju, edhe njerëzit kapin i detaj, thot, qeka e vërtet të mëm. Kshu qeka, vla, qeka të mëm, pas ka të vërtet filani, edhe fillo edhe përhap të keqen. Allahu Xheleshanuhu këto njerëz i kërcënoj pra në Kuranin famlart, edhe i tha se për to do të ketë dënim të madhe dhe dhemshëm, nësa të bëhen pjesë pra e këtyre gjërave të ulta dhe këtyre veseve. Gjithashtu është edhe treta buhtan që quhet në arabisht. Kjo është që të përmendësh për vllajin tënd atë që nuk e ka. Pra, që ti thush atë që e ka mrapa krave në dobësi, kjo qeka përgojim edhe është mëkat tek Allahu Xheleshanu. Po pas ka një tjetër që qeka edhe më rënd akoma, që mrapa krave po, po edhe i shpif gjona që nuk i ka dhe i thuj gjona që nuk i meriton vllai musliman. Edhe e quajnë njerëzit lehtë, hamë se i fjalë thash nuk ka më ndonjë problem. Edhe tjetri pastaj rëndojnë apo nuk e rëndojnë apo e vënë siklet apo se vënë siklet, nuk ka problem. Mund vesh siklet pra. Gjithë besimtarët mundet që me këtë gjatë hidrohet edhe të mërzitet edhe Allahu Xheleshanuhu. Mundet që me këtë gjatë pra ti të bësh i urryer tek Allahu Xheleshanuhu. Sepse ka me qindra me mira hadithe që i thot profeti alayhi salatu wassalam, e që ne i përmendim në hutbet tona, e neve vetëm thjesht dalim nga xhumaja u knaqëm sot, o sa bukur foli hoxha, që hadithesh kishte zgjedh sa të mrekullueshme, e ku është vepra dhe ku është praktika jon, sa thënje edhe fjalë mi ka ndalu mu hadithi i Bilal ibn al-Harith.
Thot pra transmitusi i hadithit, sa fjalë mi kam dalu mu ky hadith që unë i kam pastan pat keq, por i them të shqipra, i kufizova edhe i ndalova, sepse nuk du që të bëhem njëri pra që hynë gjehenem për i fjalë. Kush është hadithi? Thot profeti alayhi salatu selam, mundet, thot një njeri, ta thot një fjalë, ajo e mërzit edhe hidhron Allahun xheleshan, me gjithsej si kushton rëndësi edhe nuk e konsideron, quhet diçka e thjesht, thamë se... I fjalë më burë, thash, as i gjo tjetër. U mërzit Allahu xheleshanu. 70 vjet hynë xhehenem vetëm për një fjalë robi. Zoti na ruaj. E sa fjalë ky hadith mi ka ndaluar mu thot me i thon transmetuesi i hadithit, Zoti na ruaj. Atëherë vllai ime dhe motra ime, ma përkushto vetëm pak dëgjimin edhe zemrën tënde që të kuptosh disa nga arsyet edhe disa nga shkaqet që e qënë njerëzin që të bëjë përgojim, sepse nëse ke iman, nëse ke besim të ka Allahu Gjeleshanu, nëse me të vërtetë me ndonë që është një ditë madhe që neve të gjithë, unë edhe ti, edhe kush do tjetër prej besimtarve, do të qëndrojmë bashkë para Allahu Gjeleshanu, do të qëndrojmë aty para Zotit, edhe Zotit do të në marri neve në hesap edhe në logari, do t'jesh edhe ti edhe unë. Sa tjetë këtu në këtë jetë ti mund folësh për tjetrin, fol vllaim, fol, ka në një që mundet edhe nuk ta prano edhe ta prej rrugën shkurt, po masë ka në një që nuk dime ta prej rrugën shkurt edhe s'ka fuqi, edhe ti fol, jepi, pa hesap, fol, nuk ka problem. Ditën që do dalësh para Allahu Xheleshanu, qa do thushti? Qa do thushti para Allahu Xheleshanu, si do justifikohesh për ato që thua edhe i thu pra mra pa krave për njerëzit? Atëhere, nëse e beson se ka ditë gjykimi, ka një ditë madhe, atëherë gjuha jote duhet frenohet nga përgojimet, nga shpifjet edhe nga mashtrimet me cilat merret, se me të vërtet janë shumë të ulta edhe janë shumë të rënda. Një nga kushtet kryesore që e çojnë besimtarin Zotin e ruajt që të bëjë përgojim është smira dhe zilia. E kanë përmend dietarët nga arsyet edhe nga shkaqet e para fare. Si ka mundësi smira dhe zilia? Po, smira dhe zilia. Se smira dhe zilia vllai im ka çu tjetrin që e ka vrarë tjetrin. E ka vrarë vllain e vet, vetëm smira dhe zilia. E ka çu tjetrin që ka kundërshtu urdhrin e Allahut xheleshanu me ndjemasia, smira dhe zilia. Me të vërtetë e kanë çu pra që ishte nga një nga robët më dashur të Allahut xheleshanu, u bë robi i mallkum, edhe u bë robi i urrym, edhe robi pra i dënuar i Allahut xheleshanu. Vetëm nga smira dhe nga zilia pra ne i dim historitë mëdhaja që ndodhin e ne i ka tregu Allahu Xheleshanu në Kur'anin famlar. Dy bitë Ademit, bitë Jakubit, pra vlezrit e Jusufit e Merral ishin shpi profetike, edhe ndodhi smira dhe ndodhi zilia, ndodhi pra midis tyre, e qa u bo pas të deshen me evra vlajnë e tyre që do të bëj profet më pas, e këshu Merral e smira e zilia e që robin pra e që robin që ta përgojoj vllajin e tij dashur që e ka vllazëruar me të. Kush? Allahu xhelleshanuhu. Smira edhe zilia për pozitën e vllajit tat. Për një të mirë që Allahu xhelleshanuhu ja ka fal. Për suksesin që i jep Zoti atij, qoftë në çështjet e fesë, qoftë në çështjet e dynjas. Për shumë e shumë të mira dhe begati prej furnizimeve që i ka fal Allahu xhelleshanuhu. Smira fillo e gry zemrën e smiranjosit edhe ziliqarit, edhe nuk don me pa, sepse s'ja ka prejë rrugën, sepse kjo fe madhe dhe bukur e ka dhe ilaçin e zilisë dhe smirës, po kur vazhdon e ushqen smundjen edhe nuk merr ilaçin, nuk ka dyshim që smundja do avancoj, deri sa robi nuk e kupton mos e qa është duke bo, e sa njerës të mdhej prej smirës edhe zilisë kanë ra shumë poshtë, e sa njerës të cilët kanë qenë devoqëm, prej smirës edhe prej zilis janë bëjë njerëzit më shturur, sepse smira dhe zilia janë shumë të rrymë tek Allahu Xheleshanuhu, edhe ato ti azgjesojnë edhe ti djegin vepra të vllajim. E dëgjon atë që e ke smirë edhe që e ke zili, e dëgjon pra edhe të duket ty si kur ai po flet gabim edhe po flet keq ose po vepron, sa që edhe sukseset edhe veprat e ti të mira, ti kur i digjon don që me i mangësu, do me i fut ka i bishë dhe ka i yçkën, edhe nuk do me i shvlerësu, do me e ul gradët edhe pikët edhe vlerat, e nuk e kupto vetën ta dhe sa poshtë që kera. I gjo është fakt, sa i cili kihet smirë, pra ndaj ati cilit
kanë njerëzit smirë, duhet përgëzohet o vllajime dhe motra ime, sepse nuk ka, nuk jetë smirë vetëm se ndaj ati që është mëj mirë se sa i që smirëzon, ose ndaj ati, ose a i që ka pra zili edhe hased ndaj këti personi. Pra ndaj njerëzit e dijes çfarë kanë thënë. Gjuha kanë thënë është korrier i zemrës. Gjuha është korrier i zemrës. Atë që thotë gjuha nuk e shpreh kot, po e ka zemra. Kështu kanë thënë dietarët e islamit. E kur të njëjosh tjetrin që flet edhe flet edhe flet edhe flet, dije se atë që ka në zemrë është duke thonë as i gjë tjetër. E ti nuk din të peshosh edhe të masësh tek vllai yt i dashur, tek vllai jot musliman, se zilia edhe smirat ka verbu. Madje mundohesh me smirën tënde të argumentosh me fe edhe të zbukurosh smirën tate të gjesh në i argument fetar. Efe men zujin e lehu su u amelihi faraahu hasena. A kam o keqë, thotë Allahu Gjeleshanu, se sa i cili vepra e ti e shëmtut, edhe vepra e ti e keqë ju ka zbukuru edhe i duket e mirë, edhe do mja sjell edhe tjerve, edhe mja ekspozu, edhe mja përafru edhe tjerve si të mirë, sa e sa dietar janë goditur nga smira e njerëzve, sa e sa njerëz të dishëm edhe thirrsa në fenë Allahu Gjeleshanu janë goditur me të padrejt, edhe shpolur edhe janë përgojuar pa fund do me thënë edhe pa kufi, sa e sa besimtar ju ka hyrë në hak, pse vetëm se ka pas smirë edhe zili. E sa e sa herë që ndodhë që një prej dietarve ty nuk të leverdis edhe nuk të vjen si mas asaj dëshirës tate edhe si mas asaj epshit tate, edhe do në thu ky nuk bo, ky subhanallah, ky këtu nuk ka thonë të vërtetën, ky e ka godit këtu, kurse këtu se ka godit, këtu e ka qëllu të vërtetën, kurse këtu se ka qëllu, kurse këtu është me argumente shumë të forta, kurse këtu, ja, këtu nuk e ka argument, është ai dietari tjetër që e ka argumentin më të fortu, ndërkoj që ti nuk je as në zënës në klasën e parë dhe ngarkon veten me peshë mira tonëshe, duke gjyku midis dietarve dhe midis njerëzve të dishëm për atë që nuk takon. O vllajim, shkunu i herë. Shkunu i herë fort edhe shive veten tate, qa je duke bo, qa je duke pa dhe qa është duke ndodh me ty. A jeta mëm vlajim në regull apo si e në regull? Kujdes vlajim se me dëvërtet je duke shkel pra në vijat e kuqe. Sa e sa vet duke u mor me tjerët kanë harru vet vetet e tyre. Dhe e sa pëm thote dikush, subhanallah thote, një vlaj jon thote rritu u mor nga mjesi deri në darkë duke përfol tjerët. Nga ana tjetër thote, e dim neve se ku ha buke dhe se ku ushqehet, akoma nuk ka regullu ushqimin e ti se ka ushqimin haram, akoma nuk pomeret me babën e vetë se i del baba publikisht edhe shan islamin, edhe nuk meret me familjen e vetë edhe do më mërë me ata cilët pra vinë edhe ulin kokën në seç dhe këtu për Allah unë gjellë gjelaluhu, edhe ju kanë dërzu të madhit zotë edhe dunë më bëj njërës të mirë edhe të devoqëm. Shekhul islam, djetari i madhi islamit, thot, ka prej tyre, thot, të cilët bashkojnë dy të këqija, dy mëkate shumë të rrezikshme, smira edhe gibeti edhe përgojimi, smira edhe përgojimi. E nëse dëgjon mirë, thot, për ata që kanë inat, mundohet t'ja ulë vlerat, e duke e mangësuar deri sa ta ulë atë edhe në shikimin edhe në sytë e njerëzve, sepse është smira, është të smira, donë që ta uli poshtë, sa do të mira mund të ketë tjetri, njimi të mira që i ka i, nuk i hynë sy, vetëm një të keqe, aty dhe mu kapë fort edhe aty që ndronë edhe nuk e harron e jërë, me miliona vjetë ka përborë që ta vazhdoj, do me thënë edhe pa aty i rriora, ndërkohë, thot Shekhul Islam, ndërkohë, thot, ky njeri, thot, mund tjetë shumë lartë edhe mund tjetë shumë i dashur, tek Allahu Gjeleshanu, ndërsa djetari i madh ibn Abdilber, zoti e mshirof, thot, për zotin, thot, e kanë tepruar, thot, njerëzit në përgojim, dhe i kanë kaluar caqet, sa që thot, nuk ka, thot, më keq se sa kaq, thot, e kjo është komplet, thot, nga ignoranca dhe smira. Një nga shkaqet e tjera të cilat e shtyn njeriun që të përgojoj edhe të merret me të tjerët është gjithashtu edhe mungesa e devotshmërisë ose dobësia e devotshmërisë dhe frikës prej Allahut Xhelalu. Elus Allahun Xhelalu të na falit, të na mëshiroj. Amin.
Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqina, wal udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulina nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Shkak tjetër që e shtyn njeriu që të përgojoj është mungesa e devotshmërisë. Si mund të jeti devotshëm ai që përgojon ditë natë, subhanallahu? Si mund ta ketë frikë Allahun xheleshanu ai njeriu që rrin duke përgojuar dhe nuk i rri shpirti rahat derisa të përgojoj, pra ato që i ka smirë dhe ato që i ka zili ose ato që i urren prej muslimanëve, qysh kur e ke filluar që i urren muslimanët, Allahu Akbar, o Zot na fal ça gjëme që është pra që të urresh muslimanët. Fudail ibn Iyadi, Zoti e mëshiroft, thotë: devotshmëria më e madhe është kontrolli i gjuhës dhe ruajtja e saj. Kontrolli i gjuhës dhe ruajtja e saj. Ndërsa një dietar tjetër Semerkandi ka thënë: devotshmëria është që të ruash shikimin nga harami dhe gjuhën nga gënjeshtra e përgojimi, dhe të mbash dhe të ruash mirë gjymtyrët, thotë, nga ato gjëra që i ka ndaluar Allahu xheleshanu dhe nga haku i të tjerëve. Sa e sa shigjeta nga gjuha jote nisen edhe godasin zemrat edhe shpirtrat edhe trupat e besimtarve. E ndërkohë që këto ankesa prej besimtarve ngjiten në adres, pra në adres tate tek Allahu xheleshanuhu. Sa e sa shigjeta i ke nis vlezërve musliman dhe asi dit nuk e marë pra me ato që duhet merësh. Sa e sa herë ke armisu vlezrit e tuj, ndërkohë që ata cilët pra i ke armiq ose nuk i ke të tuj e ti i ke lënë rehat gjithë natën edhe gjithë ditën. Sikur gjuha jote të kishte punu me hajër, me fjallën e mire dhe dobishme, që njerëzit i thërasin fe dhe të meret me ata cilët sulmojnë pra fenë gjdo ditë, wallahi pasha Allah unë do të kishte dobishme të madhe, por se vllai im, ty smira dhe zilia dhe devotshmëria e pakët nuk lenë rahat, deri sa të merresh pra me ata cilët pra dun që me shku tek Allahu xheleshanu dhe dun rrugën e Allahu xhelle xhelaluhu. Muawija ibn Abi Sufjan një ditë mban hutbe dhe flet gjatë, edhe flet edhe i përkujton besimtarët për ahiretin, për Allahun xheleshanu, për fenë e Allahut, deri sa njerëzit kishte prej tyre pra që u prekën edhe qanë. Ndërkohë kur mbaron hutbja dhe kur mbaron predikimi i tij, del edhe zbret pra që dali, e dikush e kapë dhe i thot: o Muawije, thot, Allahut mëshiroft, fole, thot, fole gjatë, po i gabim e bona. E the edhe këtë gjë, mo me thonë drejtën, e the edhe këtë gjë. I thot Muawije: o vllajim, në njerëz pagabushëm nuk jemi, po pasha Allahun, thot, mbo përshtypje, thot, se thash imi gjona të mira dhe të bukra, e ty të paska ngel zemra jote, thot, vetëm të e keqa. Vallaj nuk kam çat bëj, thot, o vllaj, thot, se gjithë se cili vetë gje veten e vet, thot, aty ku don, aty kush, aty edhe shkon. Unë mbyll hutben time me një hadith të cilin e transmeton Ibn Majah. Dhe Imam Albani, Sheikh Albani ka bërë hadith sahih, dietari i madh i trojeve shqiptare. Thot profeti alayhi salatu wassalam: "Men ta'allama al-ilma liyubahi bihi al-ulama aw yumari bihi as-sufaha aw yasrifa bihi wujuh an-nasi ilayhi adkhalahu Allahu jahannam." Hadith shumë i frikshëm, hadith që duhet shkundin zemrat edhe shpirtrat tan, hadith që duhet avarim vesh edhe ta kemi përpara syve gjithmonë. Thot kush i dashur i zemrat tona, Muhammed Mustafaja, paqja e Zotit qof me ta. Ai i cili e mëson dijen që të debatoj me dietarët, nuk e mëson dijen që të punoj dhe të bëhet i devotshëm, po e mëson dijen që të debatoj me dietarët, që të merret edhe të bëj debate, edhe merr këtë çani, merr kënej çani, nuk e merr dijen që të përfitoj për vetveten e vet edhe ti përfitoj edhe njerëzit e tjerë ti bëj të përfitoj. Ose thotë merr dijen, thotë që të mundin debatat ata cilët nuk kanë shumë dije, sepse i pëlqen vetja, i duket vetja superior, duke i hudh poshtë me shpatulla për muri. Ose thot e mëson dijen, dhe kjo është akoma më rrezikshme, që të tërheqi vëmendjen e njerëzve edhe shikimet e njerëzve drejt tij dhe e pyesin: vllai, ma bë halal, ç'është kjo vllai? Po kjo tjetra vllai, po kjo, ç'au, po kshu vllai, eh? Ndërkohë që neve kemi pa që dietarët e mëdhej, kur ishin disa dietar,
E pyste dikush njërin, kishte frikë me ju përgjigje ati, i thote, pyt vllain tim se është më i dishëm se unë, pyt vllain tim se është më i dishëm se unë, edhe u rrotullote pra pyetja disa herë tek njerëzit e dishëm, derisa ai i cili pyste pra ta gjete përgjigjen tek njëri prej tyre. Megjithse as nuk diskutohet se nuk ishin barabartë në dije, dikush ishte më lart, dikush ishte diçka më pak në dije, por se respektonin njëri tjetrin. Ndërsa sot kush është realiteti? Nuk kemi kapacitetin e duhur, nuk kemi dijen e duhur, nuk kemi pra neve thellimin e duhur, megjithatë duam me marr përsipër me zgjidh hallet e mëdha të kësaj feje, ndërkohë që akoma nuk kemi zgjidh hallet personale, s'kemi zgjidh hallet familjare, s'kemi zgjidh akoma anë e fes, duam me shku ke zhëja dhe ke dëja, edhe neve na duket fetja pra sikur jemi devotshëm duke u bë kështu. Atëherë vllajim, nëse mëson dijen që ti të dialogosh me njerëzit të dishëm dhe dietarët, pra që të bësh kontradikta dhe konflikta me to. E nëse ti e mëson dijen që të mundësh njerëzit që nuk kanë shumë dije, jo me mësu, po me i mund. E nëse ti e mëson dijen që njerëzit të afrohen ty, edhe të të pyesin se ti ke qejf kur të pyesin njerëzit të bish në sy si i dishëm, atëherë profeti alayhi salatu wassalam, Zot na ruaj, thot, këtë ka për ta futur Allahu xheleshanu në xhenem. Kjo është midis teje dhe midis Allahut, nuk është midis krijesave. Zoti na ruaj, Zoti na pastrof niyetet. Elus Allahu xheleshanu që ne vet na bëj më të mirë se ç'na mendojnë njerëzit dhe të na i fali ato që njerëzit nuk na i din. O Zoti ynë, kemi faje dhe kemi gabime plotë dhe kemi mëkate. I pagabushëm je vetëm ti, o Allah, prandaj ty të lutemi natë ditë na i fal gabimet tona, të metat tona, o Zot na i mbulo. O Allah, ti ke thënë që e shtrin dorën e mëshirës në përmjet profetit alayhi salatu selam, na ke thënë se ti e shtrin dorën e mëshirës gjatë ditës që të pendohen më katarët e natës, o Zot, pendohemi tek ti, na fal. Dhe ti e shtrin dorën e mëshirës gjatë natës që të pendohen më katarët e ditës. Të gjithë neve ty, o Allah, me gjithë shpirtin dhe me gjithë zemër, si më katarët, si gjunaqar, neve të kërkojmë falje dhe pendohemi tek ti, o Zot, na fal dhe na mëshiro. Prandaj të lutemi, mos në i këthem brapsh lutje tona, për pranoj ato se ti e shumë i gjerë, ti e shumë bujar, ti e shumë fisnik, ti e falës i më i madh i më shiruesi. E lusë Allah unë gjeleshanu të në falin, e ti fali prinditarë dhe gjithë besimtarët dhe besimtarët. Amin. Inna Allahi e muru bin adli wal ihsani wa i tajdi il kurba wa i nhani il fahshai wa il munkeri wa il bagh. Ja idhu kum la alle kum të dhe kerun wa akhimi salat zoti unë dërof. La ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah.